Kosova dhe Serbia po vazhdojnë diskutimet mbi rrugët e organizimit të zgjedhjeve për pushtetin komunal në Kosovë, përfshirë dhe komunat veriore të saj, banuar me shumicë serbe. Zgjedhjet që do të mbahen më 3 nëntor në veri do të organizohen në mbikëqyrjen e misionit organizatës për siguri e bashkëpunim në Evropë, ndërsa bisedimet që po zhvillohen aktualisht në Bruksel, ndërmjet grupeve të punës së të dyja palëve, synojnë zgjarimin e ullësive rreth mënyrës së votimit në veri, përdorimit të dokumentave si dhe votimit të qytetarëve të Kosovës që jetojnë në vendet e rajonit me statusin e refugjatit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Në Bruksel, sot dhe nesër, grupet punuese të Kosovës dhe Serbisë diskutojnë rrugët e zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve, me tekst të posaçëm në mbajtjen e zgjedhjeve për pushtetin komunal edhe në verin e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Sipas marrëveshjes, zgjedhjet që do të mbahen me 3 nëntor në gjithë Kosovën, në komunat veriore do të organizohen dhe mbikëqyrën nga misioni organizatës për siguri e bashkëpunim në Evropë. Në fund të muajit korrik, kryeministrat e dyja vendeve Hashim Thaçi dhe Vica Dačić thanë se janë shënuar përparimin në këtë fushë. Kryeministri Thaçi tha se organizata për siguri e bashkëpunimit në Evropë do të luajë rolin e vet në pajtim me kërkesën e Kosovës që të lehtësojë dhe organizojë zgjedhjet në veri, ku do të jenë pranishëm edhe përfaqësuesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të Kosovës, ndërsa pret se zgjedhjet të mbikëqyrin në tërë Kosovën nga Bashkimi Evropian. Zyrtarët të organizatës për siguri e bashkëpunim në Evropë thonë se angazhimi i tyre varet nga marrëveshjet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, përfshirë edhe holësitë rreth mënyrës së votimit në veri, përdorimit të dokumenteve si dhe të votimit të qytetarëve të zhvendosur të Kosovës që jetojnë në vendet e rajonit me statusin e refugjatit. Pas zgjedhjeve komunale të 3 nëntorit në verin e Kosovës pritet të themelohet asociacioni komunave me shumicë serbe që do të gëzojë një shkallë të gjerë autonomie, përfshirë edhe një fond të veçantë që do të mbushet nga taksat doganore që do të mbidhen në dy vend kalime të kufitare veriore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kjo çështje është përfshirë në ligjin për buxhetin e Kosovës, i cili është dërguar ndërkaq në gjykatën kushtetuese nga lëvizja vetëvendosje, e cila po vazhdon të sfidojë marrëveshjen Kosovë-Serbi. Në gjykatë ndodhet edhe ligji mbi amnistinë që synon të krijojë kushte për integrimin e pjesëtarëve të strukturave serbe në veriun e Kosovës. Marrëveshja arritur me 19 prill në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian parashihet një shkallë të gjerë të autonomisë për komunat me shumicë serbe në veriun e Kosovës, përfshirë edhe fushat e policisë dhe të gjyqësisë. Në fund të këtij muaji pritet takimi i ri ndërmjet kryeministrave të dyja vendeve, të cilët duhet debatojnë procesin e zbatimit të marrëveshjes, nga i cili varet përparimi të dyja palëve drejt integrimeve evropiane. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.